Gazetarët Amerikanë po punojnë në një mjedis gjithnjë e marë miqësor, duke u përballur me sulme fizike dhe verbale nga protestues apo nga forcat të rendit, për të mos përmendur sulme të vazhdueshme verbale nga ish-presidenti Trump. Turma pro-Trump që sulmoi Kapitolin shkatroi pajisje dhe një ekipi të agjencisë Associated Press. Nuk ishte thjesht çështje e presidentit dhe ndihmësve të tij që nuk i pëlqente mbulimi, gjë që është normale, por ata sulmuan me mënyra të rrezikshme dhe që përbëjnë kërcënime fizike për gazetarët. Pose physical threats to journalists. I called the fake news the enemy of the people, and they are. They are the enemy. Donald Trump akuzoi mediat duke i trajtuar ashpër dhe padrejtësisht. When you report fake news, which CNN does a lot, you are the enemy of the people. Coverage of any Mbulimi i çdo presidenti apo i çdo udhëheqësi në shumicën e rasteve dihet që nuk mund të jetë me lavdërime. Zakonisht nuk janë lavdërimet që bëjnë lajm. Pra, është e vërtet që media e mbajtin në nënvëzhgim të rrept Donald Trumpin, por kjo është pikërisht detyra e shtypit. Kritikët thonë se mbështetja e Amerikës për lirinë e shtypit është tkurur në skenën ndërkombëtare. Një shembull është reagimi ndaj vrasjes së korrespondentit të Washington Postit Jamal Khashoggi, që është kritikuar gjithësisht. Në rasin e Jamal Khashoggit, ata e bën mjaft të qartë se nuk do të lejonin që masakrimi një gazetari të prishte marrëdhëniet e tyre me qeverinë saudite. Suzan Nosel e grupit PEN America për të drejtat e njeriut dhe fjalën e lirë thotë se organizata si e saja humbasin fuqinë për të liruar gazetarë të burgosur pa mbështetje nga qeveria e Shteteve të Bashkuara, pa marrëdhëniet e saj dypalëshe në botë. Presidenti i ri Joe Biden thot se do të mbrojë të drejtat e aktivistëve dhe gazetarëve dhe do të punojë për një fillim të ri në marrëdhëniet me mediat. Por analistët thonë se e kaluara e tij sa i përket lirisë së shtypit nuk është plotësisht e pastër. Gjatë administratës Obama-Biden pati kontrole më të rrepta të qeverisë ndaj informacionit, ndjekje penale të burimeve dhe konfiskime të tabulateve telefonike të gazetarëve. Këto ishin gjëra shumë të rrezikshme që ne nuk ishim mësuar të shihnim në Shtetet e Bashkuara dhe ato ndodhen gjatë administratës Obama-Biden. Kështu që padyshim ata mes nesh që përkrahin lirinë e shtypit po vëzhgojnë me kujdes se çfarë mund të ndodhë gjatë administratës Biden-Harris në këtë aspekt. Mbrojtësit e shtypit po bëjnë presion për zbutje të retorikës, për më shumë mbrojtje për mediat që mbulojnë protesta dhe trazira, dhe që Shtetet e Bashkuara t'i dalin për zot lirisë së shtypit. Suzan Nosel, organizatës PEN America, thotë se administrata Biden duhet filloj të flasë në emër të gjithë atyre gazetarëve që janë në shënjestër kudo në botë. Tani që Shtetet e Bashkuara kanë një presidencë të re, gazetarët dhe grupet e të drejtave do të bëjnë presion që liria e shtypit të jetë përparësi e saj.